Në një emision dashurie, por i lidhur jashtë, zbulohet e dashura e konkurentit të famshëm. Pak ditë më parë, Kristi la programin e dashurisë Love Story, pasi të gjitha vajzat refuzuan që të dilin në takime me të. Mirë po ndonëse supozohej që ai të gjente dashurinë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një ndër konkurentët zbulojnë se ai prej kohësh është një lidhje jashtë emisionit. Madje nuk e ka as pak problem as të shfaqet në kryeqytet me partnerin e tij. Vajza në fjalë quhet Entela dhe në rrjetet e saj sociale ajo shfaqet shpeshherë me rrobat dhe aksesorët e Kristit. Fotot sigurisht janë ato që vërtetojnë gjithçka.